nuk ndalet dhuna dhe viktimat në Irak. Zyrtarët irakianë thonë se sulme me makina bomb kishin shënjestër pelegrinët shiit në afërsitë të Bagdadit, ndërkohë që dhuna në mbar Irakun të hënën shkaktoi vrasjen e të paktën 65 personave. Dy makina të mbushura me eksploziv shpërthyen në lagjën jugore të Bagdadit Al Rashid duke vrarë të paktën 23 pelegrinë që po ecën ndër qytetin e shenjtë shiit Karbala. Më shumë se 55 njerëz u plagosën gjatë sulmit, ndërkohë në qytetin verior të Mosulit militantët vranë 11 pelegrinë shiit në një autobus që u tonte drejt qytetit Karbala. Në qytetin verjor të Tikritit, tre sulmuesve të vrasës aktivizuan një lekët të tyre me eksploziv në ndërtes në këshillë të qytetit duke vrarë dy civil. Një grupë sulmues ishve të vrasës sulmuan në qytetin BI duke vrarë të pak 8 policë. Në disa shportimit të tjera në Bagdad u vran të pak 11 persona.